Mirëmbrëma shikues të dashur të televizionit Syrivision, ju flasim këtu drejt për drejt nga studio e televizionit. Derisa po shkojmë drejt fundit të fushatës zgjedhore, sonte kemi zgjedhur që të prezantojmë programin e Aleancës Kosova Re dhe këtë gjë sonte do ta bëj kandidati për kryetar nga ky subjekt, zoti Edmond Dushi. Zoti Dushi, të faleminderit që erdhe sonte në studio. Mirë se u gjeta, faleminderit edhe juve për ftesën dhe për mundësinë që më keni dhënë. Sa për të nisur bisedën, si shkoi fushata? Deri tash fushata mendoj që ka shkuar mirë, e qetë ka qenë, nuk ka pas tensione, nuk ka pas vrejtje, probleme, së paku ne nga subjekti jonë nuk kemi pas ndonjë vrejtje shumë të madhe, kështu që besoj që pajtohen edhe të gjitha subjektet tjera dhe të gjithë kandidatët tjerë që kjo është një ndër fushatat më të qeta dhe shpresoj dhe uroj që kështu të vazhdon deri në fund, deri në përfundimin e zgjedhjeve. Ju kemi parë të keni bërë fushat dhe relativisht qetë e keni bërë fushatën, pa ndonjë pompozitet të madh. Nuk e di çka nënën kupton me qetë, nëse kupton që unë kom qenë i qetë gjatë debateve, atëherë këta kam nga përvoja e kaluar, sepse kom punu shumë vjetë në organizatën për siguri dhe bashkëpunim në Evropë, pra në OSBE, dhe puna në atë organizat, puna me institucione, me struktura politike, më ka mësuar që unë të jem më i qetë në bashkëbisedim dhe të flasim me fakte dhe me dëshmi e jo me pompozitet, si që thuni ju, dhe me akuza ose kundër akuza, ndërsa fushata ose aktivitetet tjera të fushatës që i kemi bërë aq sa ne kemi konsideruar që janë të mjaftueshme, ndoshta nuk janë gjithmonë të mjaftueshme, por me ato mundësi tona dhe me atë përkrahjen që na kanë dhënë qytetarët, ne jemi munduar që të jemi sa më afër tyre gjithmonë aty ku na kanë prit, por kudo që kemi shku na kanë prit mirë. AKR është parti politike liberale, më duket. Liberale. Cilat janë synimet e AKR-s, sidomos në Gjakovë? Po, synimet e AKR-s në Gjakovë janë që të kthejmë një qeverisje komunale të përgjithshme, profesionale, transparente dhe që gjithmonë të jetë në bashkëpunim me qytetarët. Ne synojmë që të kemi një qeverisje me llogaridhënie më të madhe, të kemi një qeverisje me ekspert dhe me specialist të fushave të ndryshme, por gjithmonë në bashkëpunim me qytetarët ku zëri i tyre do të dëgjohet dhe kryetari do të jetë gjithmonë afër tyre, pranë tyre. Të gjitha projektet, të gjitha aktivitetet do të zhvillohen së bashku me qytetarët dhe prioritetet do të caktohen bashkërisht me ta. Dhe duke shpalosur programin, unë dorë kam këtu fletushkën ose broshurën, si që quani ju, të programit të AKR-s. Të flasim pak për zhvillimin rural, për bujqësinë. Është sektor shumë i rëndësishëm për zhvillimin ekonomik të vendit. Në programin tonë përfshihet edhe zhvillimi i bujqësisë, si pjesë e zhvillimit ekonomik. Ne synojmë që bujqësinë, sektorin e bujqësisë ta përkrahim më shumë përmes subvencioneve dhe granteve, sidomos sektorin do të ketim një bashkëpunim më të madh me sektorin publiko-privat, duke ofruar infrastrukturën publike për ata që janë të interesuar të investojnë në sektorin e industrisë ushqimore. Këtë mendojmë ta bëjmë për shkak se ne duhet të fokusohemi në ngritjen e kapaciteteve prodhuese dhe përpunuese të zhvillimit të bujqësisë dhe të kemi më shumë zhvillimin e prodhimeve lokale. Pra, që nënkupton prodhimet bujqësore t'i marrim nga tokat tona, nga serat tona, e jo të importojmë nga shtetet tjera, sepse shpesh jemi dëshmitar të kualiteteve jo të mira, ta zvoglojmë importin me një fjalë. Ta zvoglojmë importin dhe mundësisht ta rrisim edhe eksportin e prodhimeve tona, duke i përkrahur bujqit, duke i përkrahur fermerët tonë. Dhe në programin për kulturin, sporte, arsim sidomos? Po, arsimi është i ndarë nga kultura e një sporti. Në sektorin e arsimit, siç mund ta shihni, kemi fillu me planin për përkrahjen e fëmijëve qysh nga niveli parashkollor,
Kjo nënkupton rritjen e cilësisë, ndërtimin e institucioneve parashkollore, përgatitjen e personelit apo mësimdhënësve apo edukatorëve për nivelin parashkollor, pastaj rritjen e mundësisë për pjesëmarrje më të madhe ose për mundësinë që të ketë sa më shumë fëmijë të moshave më të reja në nivelin parashkollor, për shkak se mendojmë se nevojitet një socializim më i madh i fëmijëve që nga niveli parashkollor. Pastaj gjithashtu edhe niveli fillor apo shkollimi fillor ka nevojë, shkollat tona kanë nevojë të vazhdueshme për mirëmbajtje, për renovime, për pajisje me kabinete, me laboratore, me sallat edukatës fizike, kemi mungesë të fushave sportive, por gjithsesi kemi vërej që ka mungesë edhe të mjeteve të konkretizimit për shkollat. Gjithë kjo do të ndikon edhe në rritjen e cilësisë së arsimit dhe kjo pastaj do të transmetohet edhe në shkollat e mesme, të cilat po ashtu janë kompetencë e komunës dhe kur flasim për shkollat e mesme, nevojat janë më të ndryshme, por gjithashtu ka nevojë shumë për përkrahje. Krejt kjo duhet të fillohet me një depolitizim më të madh të procesit të pranimit të drejtorëve dhe mësimdhënësve të shkollave, sepse mendojmë që procesi ka qenë i politizuar deri tash. Kurse kur flasim për kulturën, rinin dhe sportin, gjithsesi nevojitet një përkrahje më e madhe kulturës. Kemi parë që është përmend shumë shpesh renovimi i Pallatit të Kulturës, janë bërë investime në Pallatin e Kulturës. Unë mendoj që Pallati i Kulturës është një objekt ku zhvillohen aktivitetet kulturore. Pallati i Kulturës nuk është kultura. Mund të kemi pallat kulturës, por të mos kemi aktivitete kulturore. Ndërsa e kundërta mund të jetë që të kemi aktivitete kulturore në objekte të ndryshme edhe pa pas një pallat të kulturës. Kështu që duhet të ndahet Pallati i Kulturës prej kulturës. Nevojitet përkrahje më e madhe e teatrit të Gjakovës. E dim që së fundmi teatri i Gjakovës e ka ndryshuar emrin. Kjo është shumë mirë. Kuvendi komunal e ka miratu statutin e teatrit, por teatri ka nevojë për aktor rezident apo të përhershëm apo si i quajnë, dhe gjithashtu do të shfrytëzojmë autoritetin ton si kryetari i komunës dhe si qeveri komunale që të mund ta kthejmë teatrin e Gjakovës edhe një herë në teatr kombëtar siç ka qenë dikur. Përmes ligjit për teatrot, kjo shkon përmes Kuvendit të Kosovës. Për Rinin kemi projekt konkret. Gjakova nuk ka qendër rinore që nga viti 2005. Në programin tonë parashihet ndërtimi ose gjetja e një lokacioni për qendër rinore me të gjitha hapësirat e nevojshme për një qendër rinore, ku të rinjt do të mund të zhvillojnë aktivitetet e tyre, të cilat janë të ndryshme prej aktiviteteve që zhvillohen në qendra tjera, siç është për shembull Bolevet ose qendra inovative e tjera. Qendra rinore ka një kuptim krejt tjetër. Të rinjt e Gjakovës kryesisht ditën e kalojnë për kafeteri, në qarshi, në rrugë e tjera. Në qendra rinore do të mund të zhvillojnë aktivitete të cilat mund të shfrytëzojnë më vonë edhe si aktivitete kreative, përmes të cilave do të mund të sjellin ndonjë projekt interesant i cili mund të financohet dhe mund të sjellë edhe krijim të vendeve të reja të punës. Kështu që qendra rinore është shumë e nevojshme, shumë e domosdoshme për Gjakovën, por nuk do të thotë që do të anashkalojmë edhe viset rurale, sepse edhe rinia viseve rurale ka nevojë për qendra rinore, ka nevojë për aktivitete. Sa i përket sportit, dim që sporti i Gjakovës, kur flasim për sportin, menjëherë e mendojmë klubin futbollistik Vllaznimi. Klubi futbollistik Vllaznimi është klub privat, por stadioni i qytetit është pronë e komunës. Kështu që e kemi planin për renovimin e stadiumit të qytetit, derisa nuk të gjenden mjetet për ndërtimin e një stadiumi të ri. Me renovimin e stadiumit të qytetit, mendojmë që të krijojmë edhe hapësira afariste, për afarizëm, të cilat ndoshta në bashkëpunim me partneritetin publiko-privat përsëri, do të mund të shfrytëzohen edhe nga komuna dhe nga të hyrat të cilat krijohen nga qerat apo dhënia në shfrytëzim të atyre hapësirave afariste. Komuna do të krijon të hyra të cilat mund të shfrytëzohen pastaj
për financimin e klubeve sportive, sidomos për përkrahjen e klubeve të cilat marrin pjesë në gara ndërkombëtare. Kemi Liburnin, klubin e futsallit Liburnin, i cili veç ka kalu një fazë të garave në arenën ndërkombëtare. Shpresojmë që shumë shpejt edhe klubi futbollistik Vllaznimi, po edhe klubet tjera dhe sportistët tjerë individualisht të kyçen në arenën ndërkombëtare dhe ata kanë nevojë për përkrahje. Kjo përkrahje deri tash ka qenë vetëm përmes subvencioneve të cilat gjithsesi kanë qenë të pamjaftueshme. Prandaj mendojmë që të krijojmë një fond të mjeteve, të hyrave komunale, e cili fond do të përdoret vetëm për financimin, zhvillimin e sportit dhe do të jetë një fond, një financim i qëndrueshëm, që do zgjat, domethënë, i përhershëm, po. Për gjitha këto që po thoni, duhet buxhet. Buxheti i komunës relativisht është i vogël për realizimin e gjithave këtyre projekte. A keni premtime që do të ndihmoheni nga qeveria qendrore si AKR, nëse zgjidheni kryetari i komunës së Gjakovës? Po, AKR në nivel qendror ka 4 ministri, përveç zëvendës kryeministrit, i cili është edhe ministri i punëve të jashtme, e cila nuk lidhet fort me nivelin lokal. Mirë po, i kemi Ministrinë e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor, e kemi Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe kemi Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik. Përveç këtë përkrahjes që do ta kemi nga këto ministri në fushat përkatëse, sepse nëse i referohemi tash asaj të fundit që fola për sportin, për përkrahjen e sportit, nuk e kemi Ministrinë e Sportit, por nuk do të thotë që qeveria nuk do të na përkrah, po Ministria e Sportit nuk do të na përkrah. Ne shpresojmë shumë që me projekte të mira do të na përkrah edhe Ministria për Kulturën dhe Sport dhe ministritë tjera e kanë obligim të përkrahin të gjitha komunat, patjetër. Por që keni premtime konkrete. Pavarësisht premtimeve konkrete të cilat i kemi në fushat e caktuara të këtyre që i takojnë këtyre dikasterëve ministrore. Përveç autoritetit që do ta shfrytëzoj si kryetari i komunës që të kërkoj fonde dhe përkrahje për projektet në komunën e Gjakovës, ne kemi edhe planin se si t'i rrisim të hyrat vetanake. Ky plan përfshin së pari fuqizimin dhe ngritjen e kapaciteteve të personelit apo të inspektorëve të komunës, apo personelit që punësohet në drejtorinë e inspeksionit. Për shkak se e dim që kemi dikur rreth 300.000 metra katror ndërtime për afarizëm, të cilat janë shfrytëzohen për banim ose për hapësira afariste, mirë po të cilat janë shit dhe për shkak se kanë qenë të ndërtuar pa leje, kur janë shit, nuk është pagu taksat komunale që komuna duhet i mbledh për ato. Nëse i fuqizojmë drejtorinë e inspeksionit, i mbledhim këto taksa, në momentin kur ata persona të cilët kanë blerë ose kanë shit këto objekte, dëshirojnë të marrin një dokument apo të përkthejnë apo çfarëdo lidhje që kanë, çfarëdo interesi me komunën dhe detyrohen të paguajnë taksat të cilat nuk i kanë paguar deri tash, buxheti i komunës do të rritet. Sipas planifikimit dhe sipas llogarive që kemi bërë, janë diku rreth 900.000 deri në 1 milion euro taksa të papaguara ose të hyrat që do të rriten nga ky grumbullim i taksave. Prandaj, kjo do të ndikon shumë në rritjen e buxhetit komunal dhe do të mund të orientohen, atëherë ato mjete do të mund të orientohen sipas prioriteteve të cilat i përcaktojmë, po jo vetëm prioritetet, jo vetëm ne që do t'i përcaktojmë prioritetet, unë thash edhe në fillim, prioritetet do të përcaktohen së bashku me qytetarët, së bashku me grupet e interesit, së bashku me klubet sportive e tjera. Në programin e AKR-s për Gjakovën janë një mori pikash ose projektesh që ju mendoni të realizoni në infrastrukturë dhe shërbime publike. Cilat janë më të rëndësishmet ose që ju i jepni prioritet? Po, janë përmend edhe më herët zgjerimi i hyrje daljeve të qytetit, janë përmend shumë rrugë, është përmend unaza vogël, unaza madhe. Unë mendoj se në komunën e Gjakovës ka nevojë për zgjerim të rrugëve dhe për lirimin e pikave ngulfatëse, siç janë pikat sidomos në Qarshinë e Vjetër, kur flasim konkretisht me pjesë është Mohalla Mullaj Sufit, që është një pikë ngulfatëse, sepse aty frekuentojnë shumë veturat
nga kufiri ose nga Shqipëria që vinë edhe prej Gjakovës në atë drejtim. Pastaj kemi pikën në drejtim të Prizrenit, e cila me alokimin e pazarit të madh në atë lokacion bën që sidomos ditën e hënë të ketë frekuentim shumë të madh të veturave dhe ngjecje. Dhe nëse dikush ka nevojë urgjente që të çarkullon në atë rrugë, ngjecet aty, ngelet. Ajo rrugë nuk ka as trotuar, bile është e rrezikshme edhe për këmbësor. Kështu që do të jenë prioritet këto dy rrugë. Edhe drejtimi përpej, njëjtë është zgjerimi i rrugës përpej është një nga prioritetet, por përveç këtyre, kur flasim për shërbimet publike, nevojitet një menaxhim më i mirë i parkingjeve në qytet. Kemi një numër të madh të parkingjeve, të vend parkingjeve që nuk menaxhohen si duhet. Kemi parkingje ose vend parkingje që komuna i ka përgatit për të qenë parkingje nga qeverisja e kaluar, por që nuk është realizuar. Nuk janë realizuar ato. Janë rënë disa objekte montazhe që kanë qenë, por asgjë më tepër nuk ka ndodhur, kanë ngel me balt, me pluhur, me gropa. Prandaj edhe kjo është një prej detyrave të cilat duhet të fillojnë të realizohen menjëherë, sepse qyteti Gjakovës po rritet, veturat po shtohen, po vinë njerëz nga vende tjera dhe nuk ka vende për një parking si duhet. Derisa ta gjejmë një formulë dhe derisa ta gjejmë një metodë apo një projekt i cili do të mund të zgjidhte përmes një parkingu shumë katësh, do të mund të zgjidhte problemin e parkingut në qytetin e Gjakovës. Cili është plani juaj për trajtimin e lumenjve dhe trajtimin e ujrave të zeza? Po, edhe ky është pjesë e programit ton, mbrojtja e lumenjve dhe mirëmbajtja, sidomos e lumit krena, është një prej prioriteteve, sepse është lumi i cili kalon nëpër qytet dhe shohim që është shumë i ndotur dhe shohim që ka shumë erë të keqe e kështu me radhë. Sot ishim në një pjesë të qytetit e vizituam pjesën veriore të lumit krena dhe ishte një gjendje shumë e keqe, një gjendje e cila nëse lumi rritet, sasia ujit rritet nga të reshat apo reshet e borës e kështu me radhë apo nga shihet, rrezikon të vërshoj urën dhe rrezikon të vërshoj edhe shtëpit. Është ndërtuar e pam që ishte ndërtuar një mur mbrojtës, por me qenë se prapa murit mbrojtës janë hedhur mbeturina inerte e jo rër, zhavar dhe dhe e cili domethënë është nevojitet të ishte aty të hudhet, muri ka deviju pak. Kështu që është prapë rrezik. Kjo duhet të fillohet nga pjesa veriore deri tek fundi i lumit krena në dalje të qytetit që të rregullohet edhe muret mbrojtëse, edhe shtrati i lumit në ato pjesë që nuk është i rregulluar. Paralelisht me këtë të bëhet edhe menaxhimi i ujrave të zeza dhe me qenë se kolektori po përmendet, është përmend disa herë kolektori i ujrave të zeza që ka filluar ose që do të fillon të rregullohet, të ndërtohet dhe janë ndarë mjetet, janë ndarë ose nuk janë ndarë, nuk është bërë shpronësimi i tokës e kështu me radhë, duhet të përfundohet sa më parë, në mënyrë që me rregullimin e shtratit lumit krena të rregullohet edhe kanalizimi një herë për gjithmonë dhe pastaj së paku të mos kemi ndotje, së paku të mos kemi erë të keqe dhe ata banorë që jetojnë rreth lumit të mund të kenë një jetë të qetë një jetë normale si të gjithë të tjerë. Zoti Dushi, të na flisni pak edhe për kandidatët për këshilltar komunal nga lista e Aleancës Kosova e Re. Lista e Aleancës Kosova e Re për kandidatëve për antar të kuvendit përbëhet nga 26 kandidatë përfshirë dhe mua, domethënë nga 25 të tjerë. Aty kemi kandidat të profesioneve të ndryshme, të gjinive të ndryshme normalisht, të moshave të ndryshme dhe të etnive të ndryshme. Pra është një listë gjithë përfshirëse dhe ne mendojmë që cili do nga këta kandidat që do t'jetë pjesë e kuvendit, ne do të dëshironim që t'jenë të gjithë, mirë po e dim që është shumë vështirë, po cili do nga këta që t'jetë aty do të punoj për interesin e qytetarëve, për të mirën e qytetarëve, sepse programi jonë është i tillë që është në shërbim të qytetarëve dhe
do të ketë, domethënë qytetarët do të kenë mundësinë që të komunikojnë lirshëm me secilin nga ta, përfshin edhe mua këtu, dhe të punojmë të gjithë në zgjidhjen e problemeve të tyre. Zoti Dushi, pse gjithë këto kritika drejtuar qeverisjes deri tashme, po e quaj? Nëse keni përcjell fushatën apo debatet e mia, besoj që keni përcjell, unë kritika kam bërë vetëm atëherë kur kam pas fakte, kur kam pas dëshmi që ato gjëra për të cilat kam kritiku kanë qenë të faktuara. Nuk kam bërë kritika apo ofendime apo fyrje ndaj asnjërit prej kandidatëve, përfshirë edhe ish kryetaren, pra domethënë edhe kundër qeverisë së kaluar. Unë mendoj që kritikat duhet të jenë të mira, kritikat duhet të pranohen, duhet të jenë pozitive normalisht, dhe sepse çojnë drejt përmirësimit të situatës. Sikurse gjendja të kishte qenë perfekte, pa gabime, dhe sikur të gjitha premtimet të ishin realizu, të cilat janë dhënë, atëherë me siguri që nuk është pas nevojë me konkuru asnjëri prej kandidatëve. Mirë po, unë mendoj që ne kur garojmë për një pozitë, për një post, atëherë ne i kemi parasysh ato gjëra të cilat nuk janë realizu dhe duhet i shpalosim ato të cilat ne do t'i realizojmë ndryshe. Gjithsesi, unë konsideroj më mirë. Unë kom vrejt shumë mangësi gjatë qeverisë së kaluar, sepse kom qenë në monitorim të komunës, dhe kom vrejt që komuna ka shumë më tepër kompetenca, ka shumë më tepër obligime përgjegjësi për të qenë më afër qytetarëve dhe për të zgjidhur problemet e qytetarëve. Në anën tjetër, janë dhënë shumë premtime megalomane, shumë premtime të cilat as nuk kanë qenë përgjegjësi e komunës para 4 viteve, prandaj edhe kritikat e mia kanë qenë të drejtuara në këtë drejtim, pra që ato që janë thënë nuk janë bërë, kurse është dashur të bëhen gjëra tjera më të thjeshta, të cilat drejt për drejt e prekin jetën e qytetarit, janë lidhen drejt për drejt me jetën, me mirëqenien, me përmirësimin e kushteve të jetesës së qytetarëve. Normalisht. Sipas të gjitha sondazheve të përafërta, jo të sakta, secili subjekt politik duhet të ketë koalicion me një tjetër ose 2-3 subjekte politike. Me cilin subjekt politik ju përafrohen programet? Gjatë debateve kom vrejt që pothuajse të gjitha programet janë të orientuara drejt kësaj që unë e thash, pra drejt jetës më të mirë të qytetarëve, krijimit të mundësive për punësim, krijimit të një ambienti më të pastër, ndërtimit të rrugëve, parqeve, shkollave e tjera. Mirë po, unë mendoj që krejt varet edhe prej sinqeritetit dhe prej seriozitetit të kandidatit i cili e prezanton atë program. Nuk di çka të them, ndoshta do të vjen puna, jo ndoshta, po unë shpresoj dhe besoj që do të vjen puna që kandidatët tjerë të bëjnë koalicion me mua. Megjithatë, me cilin do kandidat që do të shkonte përveç meje, nuk kemi vija të kuqe, nuk kemi pengesa për asnjërin, do të shohim edhe duhet të shohim edhe fuqinë politike që do ta kemi në kuvend, pra numrin e anëtarëve të kuvendit që do t'i marrim sipas votave të qytetarëve, dhe unë besoj që qytetarët do të zgjedhin ata ose do t'i votojnë ata të cilët i kanë bindur më së shumti me programin e tyre dhe me sinqeritetin e tyre për realizimin e programeve tona. A do të kërkoni kushte për të qeverisur me një subjekt tjetër? Nëse mendon kushte për bashkëqeverisje... Çfarë do lloj për bashkëqeverisje? Ajo është vetë kuptueshme, si ti thu bashkëqeverisje, domethënë kushtet janë aty, por thash edhe një herë, për nivelin e kushteve duhet të shihet fuqia politike që do të arrihet në kuvend, pra përmes numrit të anëtarëve të kuvendit, sepse aty shihet fuqia e forca politike e një subjekti, pavarësisht numrit të votave që i merr kryetari, dhe këto duhet ta dinë të gjithë, duhet ta dinë edhe subjektet tjera, por duhet ta dinë edhe qytetarët. Nëse dëshirojnë të kenë një AKR të fortë, duhet të votojnë jo vetëm kryetarin, kandidatin për kryetar, por duhet të votojnë edhe kandidatët për kuvend. Kjo është... Alianca Kosovare, a ka njerëz të përgatitur për të udhëhequr dikasteret përkatëse në komunën e Gjakovës? Po, drejtorit. Po, gjithsesi kemi njerëz të përgatitur, kemi edhe në listën tonë, por kemi edhe njerëz tjerë të cilët
për një arsye ose tjetër nuk kanë dashur të qenë pjesëtar të listës së kandidatëve, por që janë të gatshëm të marrin përgjegjësi për udhëheqjen e dikasterëve komunale dhe kjo do të bëhet në bashkëpunim me ta dhe në bashkëpunim me strukturat e partisë në nivelin lokal. Sepse ne e kemi lirinë, e kemi autonominë nga niveli qendror që të vendosim vetë për mënyrën dhe formën e të qeverisjes apo të bashkëqeverisjes me ndonjë subjekt tjetër. Zoti Dushi, ne folëm për shumë çka, por cila është puna e parë që do ta bëni në rast se uleni në karrigen e kryetarit të komunës së Gjakovës? Nëse ulem në karrigen e kryetarit të Gjakovës, puna e parë që do ta bëj është që të filloj të punoj për mandatin e dytë. Sepse mandati i parë është këtu, do të realizohet dhe do të shkohet pikë për pikë këtij mandati për shkak se nuk dëshiroj që pas 4 vitesh të vi në pozitë kur kundër kandidatë të tjerë ose qytetarë do të më thonë e ke premtu dhe nuk e ke realizu. Unë kësaj shka kom premtu nuk i trembem, kësaj shka është shkruar këtu jam i sigurt që do të realizohet, sepse gjithmonë kom fol me fakte, me projekte konkrete, me plane konkrete, të cilat edhe janë të realizueshme. Nuk janë asë gjë këtu nuk është e parealizueshme dhe absurde. Prandaj, kjo gjatë mandatit të parë do të realizohet ky program në plotësim, në plotni, plotësisht, dhe nuk janë vetëm këto që i kom cek në këtë program, në këtë broshur, aktivitetet të cilat do të realizohen gjatë një mandati, mund të vinë edhe aktivitetet tjera, mund të vinë edhe projekte tjera, sigurisht që do të ketë edhe projekte me të cilat do të aplikojmë tek donatorët e ndryshëm, projekte më të mëdha, të cilat me buxhetin e komunës nuk do të mund të mbulojmë, por gjithsesi që për mandatin e parë, realizimi i këtij programi është obligim dhe është prioritet. Pra, do të realizohet programi pikë për pikë, nuk ke një pikë të veçantë që do ta realizoni me ditën e parë të punës? Ditën e parë të punës, jo, por 6 muajt e parë të punës janë të parapara projektet të cilat duhet të realizohen sepse janë miratuar në Kuvendin Komunal. Tek pas 6 muajve me rishikim të buxhetit mund të bëjmë ndryshim të projekteve. Por nëse insistoni, unë do t'ju them që prioritet do të jetë ose ndër punët e para që do të bëj do të jetë qendra rinore për rininë e Gjakovës. Qendra rinore Gjakova ka mungesë dhe ka nevojë shumë të madhe për një qendër rinore, prandaj puna e parë për cilën do të angazhohem do të jetë ndërtimi ose gjetja e lokacionit për qendër rinore. Gjatë kësaj fushate kom vërejt edhe shumë ose kom pas vërejtje nga shumë qytetarë për ndërtime të rrugëve, të cilat ishin distanca shumë të vogla, që mund të realizohen shumë lehtë dhe shumë shpejt, por të cilat kanë ngel për arsye të ndryshme, unë nuk i di. Por ato rrugë, ato projekte mund të realizohen shumë shpejt. Për shembull, është rruga në Cufadol. Është një rrugë diku 1300 metra, mos gaboj, është rrugë shumë, domethënë nuk është e gjatë, mund të realizohet. Dhe është në gjendje shumë të keqe. Është një pjesë e rrugës në Brekos, këtu në hyrje të Gjakovës, e cila po ashtu është një distancë shumë e shkurtë, një gjatësi shumë e shkurtë dhe mund të realizohet me njëherë. Përveç projekteve, rrugëve, ndriçimit publik, ujit dhe kanalizimit këtyre projekteve të infrastrukturës, e thash, primare do të jetë qendra rinore. Për realizimin e këtyre projekteve që të mos mbesin borxh, a keni menduar të ndani ose të bëni një zyrë për hartimin e projekteve? Po, faleminderit që e përmende. Menjëherë do të fillojmë me themelimin e një zyre për planifikimin, përpilimin, menaxhimin, mbikëqyrjen e projekteve, pra për krejt ciklin e realizimit të projekteve, e cila do të jetë pajisur apo do të ketë njerëz profesionist, specialist të fushave të ndryshme, sepse këtë vrejtje e kemi pas edhe për qeverinë e kaluar sipas llogarive dhe sipas disa analizave që kemi bërë, del se diku nga buxheti i cili shpenzohet për projekte, diku rreth 30% më shumë mund të realizohen projekte nëse bëhet një menaxhim dhe një mbikëqyrje më e mirë. Pra, komuna humbet
në për projekte rreth 30% të buxhetit për shkak të keq menaxhimit të tyre. Nuk po them që ato mjete janë keq përdorur apo janë keq përdorur, mos përdorë fjalë tjera, por për shkak të keq menaxhimit mund të realizohen 30% më shumë projekte nga mjetet të cilat ndahen për projekte kapitale. Prandaj kjo zyre është shumë e domosdoshme, do të jetë me njerëz me profesionistë, me specialistë të fushave, siç thash, dhe do të jetë pranë zyres së kryetarit, e cila do të jetë gjithkohën i njoftuar, por edhe duhet të jetë edhe në mbikëqyrje edhe të zyres së prokurimit, sepse përmes zyres së prokurimit do të shkojnë krejt, domethënë, projektet, fondet që do të shpenzohen në komunë, shpenzohen përmes zyres së prokurimit. Për ta përmbyllur dhe rrumbullaksuar këtë bisedë, pse duhet gjakovarët ju votojnë juve? Gjakovarët duhet me votojnë mua për shkak se unë besoj dhe kom pas edhe komente deri tash që kom sjell një frymë të re, jam një politikan ndryshe nga të deri tashmit, jam njeri i fjalës, jam njeri i sinqert, aty që e kom thënë gjithmonë kom mbajt, nuk kom thënë aty që e di ose e kom ditë që nuk mund të mbahet, dhe përvoja ime në institucione bën që unë të kem edhe njohuri për punën në institucione, dhe të kem njohuri për zhvillimet dhe për përgjegjësitë, kompetencat të cilat i ka qeveria komunale. Prandaj qeverisja ime do të bazohet apo do të niset nga transparenca, llogaridhënia dhe pjesëmarrja e publikut në vendimmarrje. Dhe për të ardhur deri te ajo e fundit, këto janë parimet e qeverisjes së mirë, këto 3 parime pra që i përmenda, janë parimet e qeverisjes së mirë, dhe unë do të bazohem në këto parime, sepse për mua gjithmonë parimet vlejnë. Zoti Dushi, juve personalisht ju dëshirojmë shumë suksese në këtë kandidaturë, listës suaj po ashtu shumë suksese dhe çdo të mirë. Faleminderit shumë, edhe njëherë faleminderit për mundësinë, dhe unë besoj dhe shpresoj që edhe bashkëpunimin të cilin e keni me komunën do ta vazhdojmë edhe në të ardhmen kur unë të jem kryetari i komunës. Faleminderit. Shikues të nderuar, tu po e mbyllim bisedën me kandidatin për kryetar të komunës së Gjakovës nga Aleanca Kosova e Re. Miropafshim në emisionet e tjera.